Rivaliteti teknologjik Twitter kërcënon me padi Metan dhe Zuckerberg. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Twitter ka kërcënuar të padis Metan për aplikacionin e tij të ri Threads, duke pretenduar se kompania ka shkelur të drejtat e pronësisë intelektuale të Twitter. Në një letër drejtuar CEO-s Mark Zuckerberg, një avokat për Twitter tha se kompania ka shqetësime serioze se Meta Platforms, Meta, është përfshirë në shpërdorim sistematik, të qëllimshëm dhe të palishëm të sekreteve tregtare të Twitter dhe pronës intelektuale. Meta lançoi Threads, një aplikacion me fokus kryesor postimet me tekst, që synon të rivalizoj Twitterin. Kompania tha se Threads pati 30 milion regjistrime në më pak se 24 orë pas lançimit, me sa duket duke e bërë atë aplikacionin më të shkarkuar ndonjëherë. Zuckerberg tha se Threads ishte përpjekja e Metas për të krijuar një aplikacion për biseda publike me 1 miliard njerëz, një mundësi që Twitter e kishte, por nuk e ka shfrytëzuar. Twitter pretendon se Meta ka rekrutuar 10 ish punonjës gjatë vitit të kaluar, disa prej të cilve kishin dhe vazhdojnë të kenë akses në sekretet tregtare të Twitter dhe informacionet të tjera tepër konfidenciale dhe shumë, prej të cilve kanë mbajtur në mënyrë të pahishme dokumentet të Twitter ose pajisje elektronike. Konkurenca është ok, vjedhja jo, shkroi Musk në Twitter të enjtën. Në përgjigje të letrës, drejtori i komunikimit të Metas, Andy Stone, postoi në Threads se nuk ka inxhinier që kanë punuar më parë në Twitter.